Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kujdes, këto 10 gjëra në dhomën tuaj po ju sëmurin, hiqini me njëherë. Keni dhimbje koke, vështirësi në frymëmarrje, dhimbje fyti apo vështirësi në gëlltitje. Nëse u përgjigjeni me po këtyre pyetjeve me shumë mundësi, dhoma juaj e gjumit po ju sëmur. Jastëku juaj. Pas një dite të gjatë dhe të lollshme, duket si lehtësimi madh vënja e kokës në jastëk. Fatkesisht, jastëkët rrisin baktere shumë shpejt, spore myku dhe mbajnë pluhur, çka shçon në zhvillimin e shumë alergjive që japin dhimbje koke, të shtima, kërvishte të fytit e të tjerë. Jastëkët duhet të zëvendësohen njëherë në vit nëse nuk lahen, por nëse shqetësimet mos të lidhen vetëm me problemet tuaja me alergjinë. Nëse ju ndodh që të keni dhimbje koke apo ngrirje qafe, atëherë duhet ta ndërroni urgjentisht jastëkun tuaj. Këta të fundit me kohë humbin formën dhe butësinë, ndaj duhet të jeni të kujdesshëm për zëvendësimin e tyre. Lulet e shtëpisë. Ndonse lulet shtojnë ngjyrat në dhomën tuaj të gjumit, ndodh që mbi ujitja e tyre, përveç se i kalb ato, bën që të shtohen sporet e mykut në dhomë, të cilat do të shkaktojnë alergji të shumta. Bëni kujdes që t'i uisni ato vetëm kur maja e dheut të jetë tharë dhe mos i lini që të notojnë në ujë. Kafshët. Sigurisht që kafshët tuaja janë pjesëtarë të dashur të familjes, por mbajni të ndarë krevatet. Jo vetëm që ata ju prishin gjumin, por janë të mbushur me lloj-lloj bakteresh të dëmshme për shëndetin tuaj. Qirind. Ndonse qirind janë tejet romantik dhe dekorues të pazëvendësueshëm në dhomën tuaj. Nëse digjni vazhdimisht qirind, do të keni jo pak dëme anësore. Parafina aromatizuar mund të lëshoj kimikatet të dëmshme si benzen dhe toulen ndërsa digjet. Mund të minimizoni rreziqet po të digjni dyll blete ose qirinj soje. Mos harroni të lini dhe pak hapur dritaret e dhomës. Fshesa e korendit. Ndonse fshesa juaj e korendit është mënyra më e lehtë për të pastruar dhe hequr pluhurin në dhomën tuaj të gjumit, përdorimi i një të tillë pa filtrën HEPA po ju dëmton më shumë nga çfarë ju mendoni. Produktet pastruese. Sigurisht që ju e doni ambientin tuaj të pastër, por nga ana tjetër ju nuk doni irritim të syve, problemet me frymëmarrjen apo dhimbje koke. Këto t'i shkaktojnë më së shumti pastruesit me aromatizues dhe kimikate të ndryshëm. Në vënd të tyre përdorni produkte pa element të dëmshëm, ose më mirë përdorni pastrues natural si uthulla. Hidratuesi. Lëkura e tha që të pickon gjatë muajve të dimrit për shkak të ngrohjes artificiale të detyron që shpesh të vëmë në dhomë aparatin që hidraton ajrin, por ndoshta përveç të mirave, uji i cilit ndodhet në këtë aparat, nëse nuk ndërrohet çdo ditë, mund të bëhet burim për shpërndarjen e sporeve të mykut dhe fillimin e alergjive të ndryshme. Gjithashtu mos harroni të pastroni të gjithë aparatin një herë në javë. Dritaret. Nëse dritaret e dhomës tuaj janë gjithmonë të mbyllura, ju po notoni në një detë, kimikatesh, myku, pluhuri dhe ndotësish. Si pas Agjencisë për mbrojtjen e mjedisit, ajri brënda një dhome të pajrosur mund të jetë 2-5 herë më i ndotur se aji jashtë, për shkak të gjithë mobiljeve, deodorantëve, tapeteve, pikturave të tjerë,
dhe ndotësve që mbajnë ato. Nëse dhe moti ju a lejon, lëreni dritaren për disa minuta hapur gjatë ditës në mënyrë që të qarkulloj ajri. Dysheku, ju kaloni një të tretën e jetës në dyshekun tuaj, ku ka copëza të lëkurës tuaj, lëngjet trupi, parazit, baktere, pluhuret të tjerë. Dysheku juaj duhet të pastrohet rregullisht si pjesa tjetër e dhomës. Mbrojni dyshekun tuaj dhe me mbules që është antialergjike dhe e pa depërtueshme nga bakteret apo parazitët. Gjithashtu dyshekët më të vjetër se 5 vjet tentojnë të deformohen dhe të marrin forman e trupit duke qënë dhe të parahatshëm për gjumin. Tapeti. Sigurisht që tapetet janë të butë dhe të këndshëm, sidomos kur je këmbës bathur, por ata mbajnë shumë pluhur, pa pastërti, parazit të kafshëve dhe mbetje të këpucëve. Ata duhet të fshihen me fshes me vakum, minimumi një herë në javë dhe të lahen në çdo pak muaj. Nëse keni problem me alergjit, më mirë hiqeni fare tapetet dhe shtroni parket druri apo laminat. Janë më të thjesht për të mbajtur të pastër. Televizori. Edhe televizori është i rrezikshëm për shëndetin. Ai u shpërqendron dhe ju heq gjumin. Mund të themi se është një tundim i madh për të qëndruar zgjuar për një kohë të gjatë. Telefoni. Përveç se është shumë stresues për shkak të medjave sociale, mesazheve, telefonat celular janë shumë të rrezikshëm për shëndetin tuaj. Madje ai është dyshuar edhe si shkaktari i madh për shfaqjen e kancerit. Drita blu në telefonin tuaj ju ndërpret gjumin. Truri ndalon së prodhuari melatonin dhe ju do të vuani nga pagjumësia. Mbajeni dhomën tuaj të pastër. Mamaja juaj kishte të drejtë, ju me të vërtetë mbani dhomën tuaj rrëmuj. Dhoma e gjumit është një vend për relaksi dhe është e pamundur që ju të pushoni nëse e keni atë rrëmuj. Këto janë shenjat që tregojnë se dhoma juaj e gjumit ka nevojë për ndryshime. Ju nuk ndiheni si në shtëpi. Dhoma juaj e gjumit është hapësira e vetme ku mund të jeni vetvetja dhe të mos ndiheni të gjykuar. Nëse ndiheni njësoj në dhomën tuaj të gjumit ashtu si kur dini jashtë, diçka duhet të ndryshoj. Dhoma juaj e gjumit duhet të jetë aty për t'ju bërë ju të ndiheni rahat. Dhoma nuk ka ndriçimin e duhur. Nëse dhoma juaj ka shumë dritë ose është shumë e zbet, ju duhet të ndryshoni dritat. Ndriçimi ndikon në humorin tuaj dhe ju nuk mund t'i mbani ato të njëjta. Ju dëshironi të hiqni kujtimet e këqija. Përsëri dhoma juaj e gjumit duhet të jetë hapësira juaj e sigurt. Kur hyni brenda duhet të ndiheni mirë. Nëse diçka e tmerrshme ka ndodhur kohët e fundit, ju duhet të dekoroni dhomën tuaj të gjumit. Përndryshe do të ndiheni keq kudo që të shkoni. Dhoma probleme me riparimin. Përmirësimi i dhomës së gjumit nuk ka të bëjë gjithmonë me pjesën estetike. Ju gjithashtu mund të keni nevojë për shkak të ndryshimeve të problemeve të riparimit. Ju mund të dëmtoni veten ose anëtarët e familjes nëse nuk merreni me këto probleme. Familja juaj po zgjerohet. Ju ishit vetëm në dhomën e gjumit kur u transferuat për herë të parë. Tani ju tashmë keni një familje që po rritet. Merrni parasysh nevojat e të gjithëve kur dizenjoni vendin. Nëse fëmijët tuaj tashmë po rriten, ndërtoni një dhomë për ta. Ata kanë nevojë për intimitet, gjithashtu i mëson ata që të jenë më të pavarur. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!